analiza specifike që ne përdorim për materialet paketuese që blihen, pra shoqërohet materiali me analizën përkatëse, kryesisht synohet që të kontrollohet migrimi i përgjithshëm dhe migrimi specifik i substancave në kontakt me ushqimin, metalet e rënda, grimcat shumë të imta, substancat nanoform, migrim specifik të metaleve dhe limitet përkatëse. Këto janë të kryesore, të cilat janë të shoqëruara në lëndën e parë që merret për materialin paketues që përdoret në industrinë e ushqimit dhe konkretisht dhe atë të qumshit. Nisur nga fakti që këto janë dhe obligimet ligjore, të cilat duhet të ketë produkti që përdoret për paketimin. Ndërkohë filtrat e kontrollit rrethohen dhe rreth asaj që drejton aku uja për të bërë kontrollin në terren dhe konkret të qoftë dokumentacionit, qoftë faktit praktik të lëndës paketuese.